Elbasani është një qytet që sportin e ka në vëmendje të veçantë, me shumë disiplina që marrin pjesë në kampionatet kombëtare dhe ndërkombëtare. Një disiplinë që po merr gjithnjë më shumë vëmendje vitet e fundit është noti. Prej disa vitesh, dhjetra fëmijë po ndjekin me pasion këtë sport, ndërsa së fundmi ekipi mori pjesë edhe në kampionatin dimëror për fëmijë i zhvilluar në kryeqytet, ku zuri vendin e tretë për vajza. Sipas trajnerit të ekipit të notit të Elbasanit, Anti Kongoli, rezultatet ishin të kënaqshme, duke ngjitur respektivisht edhe disa notarë në podium. Rezultatet ishin të mira, domethënë brenda pritshmërive, hym në podium disa herë, duke zënë vendet para, dyta dhe treta. Për të spikatur ishin si fëmijë ishin Aisha Tana që zuri vendet para, Joan Kacollia, Ailin Talelli, po Palon Pasdore dhe fëmijët e tjerë, domethënë që morën pjesë në garë, që ishin Alen Tabaku, Amina Tola. Kongoli u ndal edhe te garat e ardhshme që do të zhvillohen në fund të këtij muaji, ku sërish synojnë rezultate pozitive dhe ngjitje në podium. Garat e ardhshme tash shpejt janë në fund prillit që kemi kampionatin tjetër kombëtar, por ky është open. Domethënë këtu marrin pjesë të gjitha kategoritë, fëmijë të rritur. Pretendimet këtu janë pak më modeste sepse ne nuk kemi notar le të themi domethënë të rritur, vetëm 2 notar kemi në moshën e të rive, por edhe këtu pretendojmë që të hyjmë në podium. Në fund ai thekson rritjen e interesit nga fëmijët dhe të rit për notin, por evidenton edhe mungesën e një piscine dimërore në qytetin e Elbasanit, si një pengesë për zhvillimin e mëtejshëm të këtij sporti. Interesi në sportin e notit ka ardhur gjithmonë duke u rritur. Problemi më i madh i sportit të notit është piscina. Piscinë të cilën Elbasani nuk e ofron piscinën dimërore, flasin gjithmonë, jo piscinën verore. Ky është problemi më i madh që sjell edhe frenimin e shumë fëmijëve, domethënë që vazhdojnë ta ushtrojnë rregullisht sportin e notit. Investimet në infrastrukturën sportive do të ishin një shtysë e rëndësishme për zhvillimin e mëtejshëm të notit në qytet.